Një reportazh të agjencisë Francis 24 kushtua rrjetes të tensionuar të marrëdhënies midis Kosovës dhe Serbisë, posaçërisht sa u përket zhvillimeve në pjesën veriore të Kosovës të banuar me shumë serbe, pretendohet se serbët janë duke u larguar nga Kosova për shkak të përkeqësimit të kushteve të jetesës pas ndalimit të përdorimit dinarit. Në komunat veriore të banuara me shumë serbe në Kosovë, shumë flasin për të larguar përgjithmonë, qoftë në Serbi apo në ndonjë vend tjetër, përderisa kushtet e jetesës përkeqësohen. Mira serbu larguan në vetëm pak muaj, pretendon agjencia franceze. Ndonëse asnjë vëzhgues ndërkombëtar nuk ka parë lëvizje negative të popullit serb. Nuk është as pak e vështirë që të rrezohet pretendimi dhe manipulimi i rrezikshëm i Francis 24 për largimin e serbëve nga Kosova, dhe jo vetëm për faktin se nuk është dhënë asnjë provë. Pretendimi i Francis 24 për largimin e serbëve nga Kosova duhet të jetë i bazuar vetëm në disa njohuri konvencionale dhe narrative serbe, por nuk e tregon realitetin e terren. Një pjesë e madhe u kushtoi dhe institucioneve shëndetësore në komunat me shumicë serbe që punojnë në sistemin paralel të Serbisë. Reportazhin e agjencisë franceze, i cili është i mbushur plot pavërteta, synohet të krijojë përshtypja një krize humanitare për shkak të mungesës së ilaçeve, sepse autoritetet e Kosovës u anulojnë importin nga Serbia.